natyre bete të mira. Ato punonin nga mëngjesi deri në mbrëmje për të bërë sa më shumë njarë e qumësht. Edhe njerëzit, edhe kafshët i donin shumë bletët se të njarë ditëre ju shenë të shëndetëm. Kurse qumësia shënonte të gjitha të mundit, gjithë shka shkonte për mrekulli, por një ditë, mbretëresh Brumbullesha dhe i grirë zaj keqe erdhe në malin e bletëve dhe... Ah, sa të bubim koka! Mbretëresha Brumbullesha, më kishtë të kërkuar? Ku isha me grirë të poshtër? Po përshkoja bletët në dëri, ashtu se që më ndërru aty. Të pande një rap për tyre? Jo. E qërë për bundin ato? Të gjitha e në punë, duke bletë pjarë në lulleve, dhe shtatëri për bletëve, po gumbullon qumë se gjithë koronie që t'ja të qojnë mbretëreshës. Po mbretëresha, për qëfar e do që t'atë qumë është bletë? Dhe që të shërojë njëzit e të mund, gjithashtu edhe kapshët e të mura. Ah, markuar në qo! Qëpa të të mëndëri? Thuaj se gjithë është strejnë e se kemi dhe krymave kanë kordur, dhe e di pse? Jo. Pas, për fajt atur e bletëve punëtore, atur blet me ato njëzit me ato qumëshin e të shërues, ka kuruar gjithë kapshët të mura. As ju kapshë e vetë nëse në gordur. Dhe po në gordur kash, u shtrej me insekteve nuk kash për ha. Ma di jo, bëjtë më shtrej me, po e dumë që arme të resha, shika janë do pësuar. E shkreta në veri, je për kocë ke lëkur. Unë ato blitë të shdu nga fasha dhe, do të bëjt e një mërë të resha të qishme dhe pasë të të shkatorin gjithë shka. Jam dakord me ju, madëri. Shtërë në vetë. Ja unë një këtu se u lodhë. Pa tani. Tani do bëjmë e dërisatë në vijumashe. Dhe. Dhe ti, jam në mërë të gjumashe, të vanua shumë. Du të këtë, të dëshë me rakë. Si të mos bëjmë animator, si të mërë dërisatë të bëjmë kujdes, se në marim tëmë kam mërë dhe një insekti të këqim. Po me të rëshë, këtë i këtë. Ja të gjumashe që kështë të parë vëjtë në bëmbur, në ishtë vërtitë është këtë e rapë. E hu, gjumashe dhe këtë parë në ardhë vëjtë rëshë në brumbull. Ku s'ka parë se brumbull e shkëtej. Për shkëtë e këtë gjumashe. Zetana, prit, zetana! Se rëmë të mirë që paskan. Ha!
Shh.